Përshëndetje miq të Star Plus Televizion, mirë se erdhët në puntatën e radhës të Living nga unë Angela. Uroj që t'ja keni kaluar një fundjavë sa më të bukur për ta përfunduar, pse jo, në shoqërinë e Living. Kësaj radhe ne ishim në një kamp veror, që është zhvilluar për herë të parë në Shqipëri e konkretisht në qytetin e Shkodrës. I quajtur GO4PEACE, që do thotë shko në paqe. Të rinj nga 12 shtete të ndryshme të Europës kanë bashkëtuar së bashku për 10 ditë me radhë, duke ndarë në styre eksperjencat dhe kulturat të ndryshme. Por çfarë është GO4PEACE? Çfarë marrin të rinjt nga ky kamp dhe si është krijuar? Gjitha këto ne do i zbulojmë në Living. GO4PEACE, shko në paqe, është një projekt i nisur rreth 20 vjet më parë nga një grup meshtarësh gjerman nga famullit kryesore të zonës së Dortmundit. GO4PEACE Camp 2017 është zhvilluar për herë të parë në Shqipëri, duke zërë vend në qytetin e Shkodrës. Të mirëpritur në fshatin e Paqes në Shkodër, të rinj nga 12 shtetet e Europës kanë bashkëtuar së bashku për 10 ditë. Lumnimi 38 martirëve të parë të kohës së komunizmit dhe shqetërimi në Ndërezës ishin ngjarje që i shtyn organizatorët ta mbajnë në Shkodër takimin. Natyrisht, të rinjt të ardhur nga vende të largëta kishin që të mësonin nga kisha shqiptare dhe nga aftësia shqiptarëve për të bashkëtuar e bashkëpunuar pavarësisht nga feja. Të rinjt jo vetëm nga Shkodra, por edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë ishin të parë që u vendosën në kamp për të pritur ardhjen e të rinjve të tjerë. GO4PEACE është një projekt internacional që lidh të rinjt nga e gjitha Europa së bashku për të bashkëndarë mes tyre mënyrat e ndryshme të jetuarit, duke frymëzuar rreth një stil jetese që në fokus ka paqen dhe dashurinë për komunitetin. Një nga themeluesit e këtij kampi për të rinj është edhe Father Mainolf. Ai na tregon për Living se si lindi ideja krijimit të këtij kampi rinor dhe çfarë e shtyu të vinte në Shqipëri. Është hera e parë që kampi GO4PEACE zhvillohet në Shqipëri. Çfarë ju bëri të vinit në Shqipëri, veçanërisht në qytetin e Shkodrës? Është një histori e gjatë në lidhje me kampin GO4PEACE. Ka filluar në Sarajevo, më pas ne ftuam të gjithë të rinjt në Gjermani. Dhe më pas po mendonim për hapin e radhës. Dhe në fakt ne kishim një grup të rinj nga Shqipëria, rreth 8 pjesëmarrës që erdhën në kampin tonë në Gjermani. Dhe ishte shumë e veçantë ardhja e tyre, pasi asë kohe nuk kishin të drejtat e lëvizjes Schengen. Ato ndaluan udhëtimin e tyre në Shkup dhe ishte shumë e vështirë për shqiptarët të arrinin. Kështu që unë sigurova brenda natës një udhëtim të ri për to.
bought overnight a new flight for them, and then they came via Beograd directly to Frankfurt. Ata fluturuan nga Beogradi drejt Frankfurtit. Ishte një gëzim I madh për gjithë të rinjt që arritën të vinin. And I remember one short moment. Mbaj mend një moment që disa nga vajzat nga Maqedonia që ishin pjesëmarrëse në kampin tonë në Gjermani patën një ide të ftonin të gjithë pjesëmarrësit nga Shqipëria, Bosnia, Malizi, Maqedonia, Serbia, Kosova dhe Slovenia. Kosovo and from Slovenia to come together in one classroom. Të bashkoheshin së bashku në një klasë dhe u munduan të flisnin së bashku në lidhje me historitë personale, çfarë u kanë mësuar në shkolla dhe familje, në lidhje me kombësitë e tjera. Në këtë mënyrë, kosovarët folen për serbët dhe çfarë prindërit kanë mësuar. What the parents are speaking about those who are coming from Serbia. And the Albanians spoke about the Serbians, the Croatians about the Serbians about the Croatians. And they really promised one to another, let's remain in peace. And they did it by their own for 1.5 hours. Ato qëndruan për më shumë se një orë së bashku, dhe eksperienca e tyre ishte e mundur të qëndronte në paqe. So they understood more and more. There are a lot of, let's say, categories in which they grew up. Ato mësuan më shumë se janë kategoritë ndryshme në të cilat janë rritur, por nuk duhet të ecin në këtë mënyrë. Ata duhet të jetojnë me një mënyrë tjetër të jetuari, të jetuarit së bashku si vëllezër dhe motra. They have to go on with a new way of living, and with a new way of living together, like brothers and sisters. And this experience was very, very important for them. Kjo ishte një eksperiencë mjaft pozitive edhe për shqiptarët, të cilët u përfshin shumë dhe ideja erdhi në mendjen tonë. Then we took the idea came into our mind, maybe the next camp could be in Albania. Ndoshta ndaresa e radhës duhet të jetë në Shqipëri. Ne erdhëm disa herë në Shqipëri për të krijuar edhe lidhjet e duhura. Unë personalisht kam qenë disa herë dhe kjo do të ishte një eksperiencë mjaft e mirë. Prandaj erdhëm. So, for how long? Për sa kohë keni që merreni me aktivitete të tilla për të krijuar kampin GO4PEACE? So I started in 1996 in Bosnia. Po, unë fillova në vitin 1996 në Bosnje, gjatë luftës së egër që po zhvillohej atje. Shikoja çdo natë në televizion. Night by night on TV. And once I really have been touched very, very deeply. Dhe njëherë u preka tepër nga një moment kur një fëmijë I vogël atje u shfaq në televizion dhe afër tij kishte plot granata. Close to this little boy there have been a lot of grenades and he was suffering and he was crying. And I saw there is nobody. Ai po vuante dhe qante shumë dhe nuk kishte askush për ta mbrojtur. Aty mendova që ne duhet të bëjmë më të mirën tonë dhe filluam të shkojmë në Bosnjë në 96-ën. But I saw the war 1.5 hours away by plane away from my house. And so I decided, okay, we have to give our very best. And then we started to go to Bosnia in 96. And I've been there for the first time directly after the war, some days after the war, after Dayton. I came there. Pak ditë pasi lufta kishte përfunduar, pam një vend të shkatruar totalisht. Unë I thash vetes time, cila do ishte dëshira ime sikur të jetoja atje në Bosnjë. The wish which I would have in my heart if I would live there in Bosnia. And it was clear for me I would have the wish to have a little house to survive there with my family. Natyrisht, do dëshiroja një shtëpi të vogël për të jetuar disi me familjen time. E atëherë, ne filluam të ndërtonim shumë shtëpi në pjesën veriore të Bosnjës. Ne shkuam në Sarajevo dhe ëndra jonë ishte të ndërtonim një qendër të madhe për të rinjt, për të mësuar të jetojnë së bashku. This house started to work. It's Jean-Paul II, the youth center Jean-Paul II in Sarajevo. And it's a house really of giving the chance for all people. Është një shtëpi në fakt që jep mundësinë për gjithë për të mësuar si të jetojmë pavarësisht çdo emërtimi apo besimi. E sot është një gëzim I madh të shkosh atje. Pas kësaj radhe në Sarajevo, ku kam qenë më shumë se 17 herë në atë qytet, mendova, në Sarajevo po funksiononte gjithçka me një grup të mirë që po bënin një punë të mrekullueshme. And they are doing a good job there. And it came into my mind, we started to go to Bosnia because we saw the wound of Europe. We saw
Kur ne shkuan atje, Bosnia po vuante, Europa po vuante me Bosnjen. Këtë gjë unë e kam parë edhe në vendin tim në Gjermani në 2015-ën, ku erdhën rreth 1 milion refugjat në vendin tim, dhe unë po punoj edhe aktualisht me to në qytetin time. 2015 there came more than 1 million of refugees into our own country, and I'm still working with them in my little town. And so we started to invite people from all over Europe. Ne filluam të ftojmë njerëz nga gjithë Europa, t'i bashkuar refugjatëve afër Kamen, një qytet afër Dortmundit. Ne u bëm një grup rreth 130 persona nga e gjithë Europa, së bashku me refugjatët, u bashkuam nga 26 nacionalitete të ndryshme, duke mësuar se si mund të jetojmë së bashku. And we live together to understand how we can live together. And then the next step has been to take the decision. Hapi i radhës ishte të vendosnim të vinin në Shqipëri për të kontaktuar e mësuar më shumë realitetin e vendit tuaj, për të parë që realisht mund të jetojmë së bashku si vëllezër dhe motra. To get into touch to your reality, how you are living here, and to see we really can live together like brothers and sisters. Ideja një kampi të tillë vjen që duke u njohur e duke shkëmbyer përvojën e jetës së tyre, të rinj ta kuptojnë se si mund të vendosin paqen. Arsyeja e nisjes së kampit ka qenë lufta në Ballkan, ndërsa qëllimi i krijimit të kampit ka qenë synimi i arritjes së bashkëpunimit mes popujve. Hera e parë kur është zhvilluar ka qenë viti 1996 në Sarajevo, në Bosnjë-Hercegovinë, si qëllim për të nxitur të rinj nga gjithë Europa të grumbullohen dhe jetojnë së bashku për 10 ditë, për të promovuar paqen dhe rindërtimin e shoqërive të pasluftës. U zhvillua në Bosnjë-Hercegovinë për shumë vite deri në vitin 2014, vit në të cilin u zhvillua për të kujtuar 100 vjetorin e fillimit të luftës së parë botërore. Në vitin 2015 u organizua në Kamen, Gjermani, e në vitin 2017 zhvillohet në vendin tonë për herë të parë. So, what is the message? Cili është mesazhi që i transmetohet të rinjve përgjatë këtij kampi? I think the main message is that we are Mendoj se mesazhi kryesor është ashtu siç thash, të jetojmë si vëllezër dhe motra, por duhet të mësojmë gjithnjë më shumë, jo të mendojmë në kategori, jo të ndajmë në burra dhe gra, të huaj dhe vendas, të ri dhe të vjetër, serb, kroat, bosnjak, shqiptar. In Serbians, Croatians, Bosnians, Albanians, we have always categories in our heart or in our thinking. Kjo që po bëjmë është të menduarit në kategori. Duhet të kuptojmë se gjithi përkasin një race njerëzore. The step is that we have to understand that we are belonging together. I can't survive by my own. Hapi i parë është që të kuptojmë që i përkasim njëri tjetrit. Nuk mund të mbijetojmë vetëm. Pra ekziston një ne. Dhe pasi të kemi kuptuar që jemi të gjithë një. We have to understand that we are belonging together, that we are one mankind. And in the second step, we can speak about our differences. Më pas vjen hapi i dytë, për të folur për ndryshimet tona. Unë vi nga Gjermania, ti vjen nga Shqipëria. I think then we can go into the differences. Pasi kemi pranuar që jemi një ras njerëzore, mund të jemi të gatshëm për të folur për ndryshimet tona. Por hapi i parë është më i rëndësishëm. Dhe ne krijojmë këto kampe në mënyrë që të rinjt të jetojnë këtë eksperiencë, të flasin me njëri tjetrin. We can speak to each other, we can work in the more than 30 workshops we have spread all over Shkodra here. Të rinjt kanë punuar në disa workshope që kemi pasur këtu në Shkodër. Qëllimi ynë është që më pas të rinjt të kenë kuptuar që i përkasin njëri tjetrit dhe të kenë krijuar eksperiencat përbashkëta. I will transmit this mission or this idea now to my area where I'm living. And how can young people... Si munden të rinjt në Europë të mësojnë rreth ekzistencës së kampit dhe t'i bashkohen? So, you know, Kanë qenë më shumë se 800 të rinj gjatë tyre viteve pjesë e kampit. Ne kemi bërë video të shkurta në YouTube, e nëse hynë në faqen zyrtare në Facebook, GO4PEACE Europe, do të mund të gjeni videot. The Facebook group on the fan page of GO4PEACE in Europe.
you would find a lot of YouTubes, and those YouTubes are giving some informations and are transmitting some experiences of what we are doing here. Përmes këtyre videove, mund të marrësh shumë informacione në lidhje me kampin, çfarë bëjmë ne këtu. Ka edhe një mënyrë tjetër. Atmosfera që ne duam të përcjellim këtu është uniteti mes njëri tjetrit. The spirit of being brother and being sister. And therefore we choose for every month one motto, one impulse. Çdo muaj ne zgjedhim një moto dhe mund ta shkarkoni si në Android apo iPhone në formën e një aplikacioni që quhet Onward. For the smartphones it's called Onward. The On, W-O-R-D, Onward app. So it means to be you have to enter into the word. You have to be onward. Yeah. And then you find a short comment, you find the motto, you find during this year Atu gjeni moton e ditës, psalme të marra nga Bibla të shoqëruara me një koment. Komentet janë përkthyera në disa gjuhë dhe në shqip madje, në mënyrë për të shpërndarë në të gjithë botën, për të marrë idenë e të jetuarit së bashku. To give people the idea of how we can learn to live more and more together and to do këtë gjë po mundohemi të bëjmë edhe në Shqipëri. We are still doing here in the camp in Albania. Gjatë 10 ditëve janë organizuar shumë veprimtari për të rinjt në formën e kampit veror, duke nisur nga kujdesi për të vegjëlit e deri tek piktura, vallëzimi, muzika, sportet, parashtrimi ideve të reja dhe dialogu ndërfetar. Në thelb, njerëzimi është një i vetëm. Të rinjt u ndanë në workshope të ndryshme, aty ku gjenin veten më mirë, e së bashku me të rinjt të tjerë punonin për arritjen e detyrave të vendosura që në fillim. Dhe këtu ne jemi me dy nga vajzat vullnetare në kampin GO4PEACE, janë pikërisht dy të reja, Victoria dhe Sara, që vijnë nga Gjermania për të na treguar më shumë rreth eksperiencës së tyre. Hello guys. Hello. Përshëndetje vajza. Nice to have you here. So, how are you feeling here? Si ndiheni këtu në kampin GO4PEACE? I'm feeling very good. Unë ndihem mjaft mirë, pak e lodhur, sepse jam duke bërë shumë aktivitete. But it's fun also, por është shumë qejf njëkohësisht. At this moment. Okay. How about you, Sara? Po ju, Sara? Edhe unë po ja kaloj shumë mirë. Ka të rinj nga e gjithë Europa këtu. Është kaq bukur të flasësh me to. E gjithë atmosfera është e bukur. Perfect. What is GO4PEACE? Sa mirë, por çfarë është GO4PEACE për ju? Për mua është si një fushat, sidomos për të rinjt. Për të njohur njëri tjetrin, për të përjetuar komunitetin, dhe mendoj se është diçka mjaft pozitive. Po sipas teje? E vërtet ajo çfarë tha Viki. Veçanërisht në ato raste kur Europa ka mjaft sfida, është mjaft e rëndësishme të qëndrojmë së bashku dhe të shpërndajmë paqe, shpresë dhe dashuri. Prandaj ne jemi këtu. And what kind of activities you do? Çfarë lloj aktivitetesh bëni ju këtu në kamp? Unë dhe Viki po organizojmë një event që do të bëhet në fund të kampit. Gjithashtu, marr pjesë në një workshop mbi pikturën. Po pikturimi në një mur me shumë ngjyra.
Dhe po kjo është ajo çfarë po bëja. Po ti, Viki? Yeah, in the beginning I was helping. Unë po merja pjesë në rikonstruksionin e shtëpive për familjet e varfëra. So this was very tough with your weather here. It's too hot to work, but it's okay. Ishte një kënaqësi e madhe për mua. A great pleasure for me. The family was nice and Familja ishte shumë e këndshme. I fell in love with Dhe u dashurova me fëmijët. So it's your first time. Është hera e parë juaj në kamp, a do merrni pjesë sërish? Po, padyshim. Mezi po presim sërish. Pra situata është mjaft e mirë. A ju pëlqeu qyteti i Shkodrës? Yeah, I like it a lot. Po, e pëlqeva shumë. Nuk isha parë një qytet të tillë më parë. Like this before, it's like the different religious Dhe është bukur që jemi të kombësive të ndryshme, besimeve, kulturave. Më pëlqen. It's amazing. So the people. Njerëzit janë shumë të dashur këtu. Do dëshironim të ktheheshin përsëri. Okay, thank you girls. Dhe tani ne do ecim edhe me të tjerë të rinj vullnetar për të parë dhe për të dëgjuar rreth eksperiencave të tyre këtu në GO4PEACE Camp. Në përmbyllje të kampit është zhvilluar një aktivitet festiv në qytetin e Shkodrës, pikërisht në sheshin e Katedrale Shën Shtjefni. Të gjithë të rinjt pjesëmarrës në kampin GO4PEACE, të motivuar edhe nga eventi final, punojnë çdo ditë me njëri tjetrin për të arritur rezultate sa më të mira në workshopet ku marrin pjesë. Kështu, Sara dhe Victoria, vajzat që vinin nga Gjermania, jo vetëm morën pjesë në organizimin e eventit, por u morën në workshopin e pikturës, në pikturimin e murit në hyrje të fshatit të Paqes me logon e GO4PEACE dhe ristrukturimin e shtëpive të familjeve në nevojë. GO4PEACE Camp po zhvillon gjithashtu një fushat ndërgjegjësimi për të rinj të quajtur Europe. Me anë të kësaj fushate i thuhet të rinjve që ato e kanë në dorë impaktin që mund t'i japin Europës e për të dhënë një impakt pozitiv mbi Europën. Organizatorët e GO4PEACE kanë menduar të krijojnë një filmim të vogël, një trailer më sakt me video të rinjve. Kjo fushat po zhvillohet edhe në Shqipëri. Të rinjt të dërgojnë filmime të vogla skuadrës së punës me temën "Unë e tregoj fytyrën time sepse". Me anë të kësaj, të rinjt kuptojnë se duhet të kujdesen për Europën. Të gjithë të rinjt nga Europa janë të ftuar të dërgojnë filmimet e tyre për të dhënë përgjigjet personale. Në këtë mënyrë, të gjitha filmimet bëhen së bashku për të shpërndarë në të gjitha rrjetet e mundshme sociale, për të shpërndarë mesazhin se ne po jetojmë në Europë, nuk e duam Europën e ndarë së shkatëruar, sepse duhet të jetojmë së bashku në paqe. We live in peace, and we strongly believe in the necessity of united Europe. We live in difficult times. Some people are starting to provide simple answers to difficult questions.
They live in the past and want division rather than unity. Those people are risking our future, the future of 75 million young Europeans. It's time for us to raise our voices. And tell us why Europe is important to you. Or what you demand from our society. Send us your video with your name and country you live in via WhatsApp to the number +49 170 144 7457. Your video should be in English language and not longer than 10 seconds. Your video will be put together with all of the statements from all over Europe into your own individual video clip. We will send it back to you, and so you can share it into all other social media networks. In this way, thousands of unique videos will be generated. It's time to raise our voices and show our faces. Be part of it. Dy nga më të rinjtë e grupit, pikërisht me Antonelën dhe Aldon, të cilët vinë për herë të parë këtu në GO4PEACE Camp. Përshëndetje Antonella, përshëndetje Aldo, si është kjo eksperiencë juaja e parë këtu në GO4PEACE? Eksperienca e parë në GO4PEACE për mua është shumë e bukur, jam shumë e lumtur që kam pasur mundësi të marr pjesë në këtë kamp dhe kisha dashur që të gjithë ta provonin një eksperiencë si kjo. Po për ty Aldo? Për mua gjithashtu është e njëjta gjë, është hera e parë që marr pjesë në një eveniment të tillë që organizohet në Shqipëri për herë të parë, por që ka 20 vite që organizohet në gjitha qytetet edhe shtetet e botës. Çfarë mund të na thoni, si është një ditë normale këtu në kamp? Pra, që nga mëngjesi deri në darkë, si fillon dita e gjitha aktivitetet me radhë? Mund të na tregoni pak se si është? Po, sigurisht. Zgjohemi në mëngjes, në orën 7, pastaj kemi mëngjesin, pasi ham mëngjesin, kemi impulsin e mëngjesit nga i cili marrim moton e ditës të bazuar në Ungjil dhe me këtë moto mundohemi të jetojmë gjatë gjithë ditës. Në orën 9:30 fillojnë workshopet, jemi të ndarë në grupe të ndryshme dhe përgatitemi për një koncert final i cili do të bëhet në fund të kampit. Pra, gjithë këto workshope jeni të ndarë në grupe të ndryshme dhe ti përkatësisht cilit workshop i përket? Pra, ku është më përqendruar aktiviteti yt? Unë marr pjesë në workshopin e kërcimeve. Do të bëjmë një valle popullore dhe një kërcim me mesazh në natën finale dhe shpresoj që publikut të t'i pëlqejë. Po, gjatë pas ditës, si vazhdon dita? Normalisht duke përqendruar në moton e ditës që është përcaktuar edhe në mëngjes apo jo? Si vazhdon dita? Deri në orën 2 pas ditës janë workshopet, të cilat përmbyllen në orën 2. Pastaj gjithë të rinjt të mbledhen këtu në kamp edhe një herë për të vazhduar me duke bërë disa stick for peace, case for peace edhe flag for peace, të cilat do të shpërndahen tek eventi final që do të përmbledhet të gjithë kjo 10 ditë që ne po bëjmë këtu. Po aktiviteti yt ku është i përqendruar më së shumti? Atëherë unë mbaj pjesë në workshopin e biznesit. Ne po mundohemi që të hapim një biznes tonin këtu në Shkodër. Kjo është ajo që ne kena si qëllim të realizojmë. E deri në këtë pikë ku ka arritur qëllimi? A është realizuar qëllimi i workshopit tuaj? Ne kemi disa ide të cilat po mundohemi të vendosim në rregullat e biznesit dhe po mundohemi të shohim se cila është më e përshtatshme për tregun shqiptar. A janë ditët këtu në kamp të ngjashme me njëra tjetrën apo mundoheni që çdo ditë të sillni diçka më ndryshe? Në fakt bazohen nga motoja e ditës, sepse siç thash edhe më përpara, bazohemi të jetojmë mbi moton e ditës, por workshopet janë pothuajse të njëjta, por duke qenë me kulturat, duke u ballafaquar me kultura të reja, nga njerëz nga shtete të ndryshëm, ne shkëmbejmë një eksperiencë dhe është çdo ditë dhe më interesante. Cili është mesazhi që ju merrni nga ky kamp?
si që titullohet edhe kampi, GO4PEACE, shko për paqen, ne mundohemi që të jetojmë në paqe, që si parim të jetës tonë të kemi paqen. Mesazhi janë që merr nga ky kamp? Ky paqe janë 80 vjet që vijnë nga qytete të ndryshme të botës, nga gjithë qytetet pothuajse të Europës. Të gjithë mbledhen këtu për të jetuar vetëm një moto, të gjithë jetojnë së bashku në paqe. Pra, dita në kampin e GO4PEACE fillon me njohjen e motos së ditës. Në bazë të motos së ditës mundohen që të jetojnë gjithë ditën. Çdo mëngjes mblidhen të gjithë së bashku dhe në ndrejtimin e miqtarëve gjerman diskutojnë në lidhje me moton e ditës si ndikon në jetën tonë. Të rinjt kanë marrë pjesë edhe në aktivitete të ndryshme, si për shembull, ndërtimin e shtëpive të paqes që u shpërndan për të gjithë të ftuarit në natën finale, apo mbjedhjen e pemëve në malin e Taraboshit. Gjithashtu, edhe në ndërtimin e kopshtit për fëmijë tek shtëpia e motrave dhe lyerjen në shtëpive tek fshati i Paqes. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby it's cool. And if you wanna fuck around, baby I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you, just wanna be alone. Muzika dhe kërcimi kanë qenë dy nga workshopet më të preferuara nga të rinjt në kamp, sepse jo vetëm të rinjt bashkëpunojnë me njëri tjetrin, por në këtë mënyrë edhe argëtohen duke punuar. What was your name again? I see so many of them come. Want me just play pretend? All your girls they just wanna have fun, but it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen, but I just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing that keeps me around. Të rinjt të mësuan valle popullore shqiptare dhe veçanta ishte se jo vetëm nga Shqipëria, por edhe të rinjt nga Bosnia, Maqedonia, Polonia ishin pjesë e valleve shqiptare. Gjithashtu mësuan disa kërcime si flash mob dance, që është një lloj kërcimi të cilin e fillojnë dy persona, pastaj bashkohen të tjerë, duke përfunduar në një grup të madh. Me anë të këtij kërcimi arrihet edhe bashkimi mes njëri tjetrit.
workshopit të muzikës, të rinjt nga shtete të ndryshme për 10 ditë kanë krijuar një bandë muzikore, duke praktikuar çdo ditë duke mësuar përmes muzikës, jo vetëm që u njohën me njëri tjetrin, por shkëmbyen edhe kulturat e vendeve përkatëse. Alex nga Gjermania është edhe kryesuesi i bandës dhe na tregon në lidhje me eksperiencën e tij në GO4PEACE Camp në Shkodër. Hello Alex. Përshëndetje Alex, si po ndiheni këtu? Përshëndetje. Unë po ndihem shumë mirë. It's hot, it's exhausting. Pavarësisht lodhjes, unë ndihem shumë mirë që ndodhem këtu. I'm really happy to be here. Sa po thash që ju këtu keni krijuar një grup muzikor, a mund na flisni pak për bandën dhe për aktivitetet tuaja kryesore? Your main activities here. Yeah, I lead the music. Unë drejtoj workshopin e muzikës, kështu ne po përgatitemi me bandën për eventin në përfundim të kampit që do të zhvillohet në sheshin e katedrales së qytetit. Është bukur sepse ne para një jave nuk e njihnim njëri tjetrin dhe u bashkuam së bashku nga vende të ndryshme nga e gjithë Evropa. Over our borders. And we came together to make music. U bashkuam për të bërë muzikë. Muzika në fakt është gjuha për të gjithë, na lidh së bashku. It connects and it's really nice to play with them. They are nice musicians. Jemi muzikantë dhe kjo na krijon një atmosferë e cila është e bukur. It's exhausting. It's heavy for us, but it's nice. It's really. And where are all the band members? Nga vijnë anëtarët e grupit? Main part from Germany. We have one girl from Catalonia in Spain. We have. Ne pjesën më të madhe kemi nga Gjermania. Është një vajzë nga Katalonia në Spanjë, një vajzë nga Kameruni e cila jeton në Gjermani, dy djem nga Shqipëria dhe një vajzë nga Slovenia.
and one girl from Slovenia. So it's Pra me pak fjalë është një grup mjaft ndërkombëtar. It's not your first time taking part of a GO4PEACE camp. Nuk është era e parë që merr pjesë në kamp GO4PEACE, por a do vijë në Shqipëri nëse do zhvillohej përsëri? Another GO4PEACE camp here. Yes, I think so. Like 2 years ago, I participated. Po, mendoj që po. 2 vite më parë unë mora pjesë në kampin e GO4PEACE në Gjermani dhe më pas unë erdha 2 herë në Shkodër në disa konferenca të vogla këtu në fshatin e Paqes. In the village of Peace, and actually I have to say, 2 years ago. Duhet ta pranoj që 2 vite më parë nuk e dija as kush është kryeqyteti i Shqipërisë, ndërsa tani unë po e adhuroj Shqipërinë si vend. Më pëlqen vendi, më pëlqen njerëzit, mikpritja, më pëlqen kultura, më pëlqen kërcimet, muzika. Pra mund të them që kam filluar të dua Shqipërinë me gjuhën e saj, me njerëzit, patjetër që do të kthehesha përsëri. Faleminderit Alex. Në përmbyllje të 10 ditëve në kampin GO4PEACE në eventin final që të rinjtë organizuan në sheshin e katedrale Shën Shtefni pati shumë fest. Të rinjtë të shpalosën edhe gjithë punën e tyre që bën me njëri tjetrin. Ato ishin shumë të përkushtuar që gjithçka të shkonte mirë dhe bukur. GO4PEACE Camp është një mundësi e mirë për të njohur veten dhe të tjerët. Është një mundësi që u jepet të rinjve për të shkëmbyer kulturat, mënyrën e stiljetesës, për të transmetuar mesazhin e paqes. GO4PEACE që do të thotë shko në paqe, i ndihmon të rinjtë të mësojnë të jetojnë me paqe në jetën e tyre. Shqipëria ishte vendi rallës që u zgjoll nga organizuesit e kampit dhe duke parë nga suksesi që pati, pse jo mund të ketë organizim të tillë edhe në të ardhmen. Fede, tu ci hai chiamati a vivere davvero grande, grande sei, santo, santo sei, onnipotente Dio, vita eterna e sola verità. Kaluam një ditë plot energji dhe entuziazëm me të rinj nga shtetet të ndryshme të Europës, të cilët jetonin jetën e tyre me një qëllim të përbashkët, për të jetuar në paqe dhe harmoni me njëri tjetrin. Shpresoj që t'e keni kaluar mirë në këtë puntat me Living. Unë dua të bëj edhe 2 falenderime të rëndësishme. Dua të falenderoj Salon Beautiful Lily, që u kujdes për lukun tim dhe gjendet tek Teatri Migjeni tek Pallati me Hark, dhe dua të falenderoj edhe butikën Now & Wow, që u kujdes për veshjen time dhe gjendet përballë katedrales së qytetit. Duke ju falenderuar ju të dashur miq të Star Plus Televizion që qëndruat me ne në Living, uroj që të kaloni një javë sa më të bukur dhe bashkë shihemi në puntatën e radhës.